Takojmë sërish të dashur miq në Reze Dielli, në hapësirën tonë të ftuarit. Sot në fakt kemi një bisedë në Skype me psikologen ligjore, zonjën Valbona Treska, e cila është në Skype nga zyra e saj dhe sot kuptohet në ditët e sotme për shkak të angazhimeve, por edhe për shkak të Omikronit, këtij virus. Shpeshherë bisedat tona zhvillohen edhe në Skype. Më lejoni ta përshëndes fillimisht zonjën Treska. Ja ku jemi, përshëndetje, kënaqësi që të kam në këtë lidhje Skype. Përshëndetje Niki, mirëmëngjes gjithëve. Ditë mbar dhe punë të mbar për ju si psikologë ligjore, shpeshherë dhe seancat me persona të ndryshme që kërkojnë le të themi ndihmën tuaj, pengojnë shpeshherë dhe kohën tuaj për që në studio televizive. Sot kemi vendosur të flasim për një fenomen që gjerësisht ka shënuar rritje të rasteve në vendin tonë. Bëhet fjalë për divorcin si një fenomen dhe një plagë shoqërisë për shkaq arsye të ndryshme, shumë çifte vendosin të japin fund martesës së tyre. Pavarësisht është i shëndetshëm apo jo divorci, këtë do ta kuptojmë edhe nga biseda me ju. Do doja që këtë herë bisedën ta fokusojmë tek pasojat psikologjike që ky fenomen, ky proces lë tek fëmijët. E sigurisht që fëmijët të grup moshave të ndryshme e përjetojnë divorcin në forma dhe në mënyra të ndryshme. Sa e rëndësishme është kjo pjesë, pra si duhet ja u shpjegojmë fëmijëve këtë proces të ndarjes apo të divorcit të prindërve të tyre. Së pari, Valbona, ju si psikologe ligjore shpesher jeni ndeshur me çiftet cilët duan të japin fund martesës dhe keni qenë në seanca të ndryshme, apo jo në gjykatë me praninë e fëmijëve. Pse është rritur numri i divorceve? Keni një përgjigje ndoshta për gjetur shkakun kryesor? Në fakt ka një trend në rritje të divorceve gjatë viteve të fundit. Unë kam 18 vjet, vitit 18 që merrem me procesin divorcit në tërsi, në zyra qendra family ndjek diku te 200 raste divorci, 200 pak raste divorce gjatë vitit. Dhe jemi goxha në brendësit, domethënë dinamikave të një divorci. Ka një rritje që konsiderohet që është normale kundrejt zhvillimit që ka pasur shoqëria. Kjo trend i rritjes së divorceve është krejt normale, është diçka që është e pritshme, është një trend në rritje në të gjithë botën në fakt, nuk është një gjë që ndodh specifikisht në Shqipëri. Kështu që duhet kuptohemi që me zhvillimin e shoqërisë, me dinamikat, me ndryshimin e dinamikave vijnë edhe këto problematika. Për të mos thënë, gjithashtu që neve kemi disa specifika si shoqëri kundrejt vendeve të tjera, siç është për shembull emigracioni, fakti i cili ka ndikuar në rritjen e divorceve, siç është gjithashtu problemet financiare që neve kemi apo vështirësitë ekonomike, që është gjithashtu një faktor në rritjen e divorceve. Shtuar kjo, apo mbi vendosur këtu, edhe probleme që neve kemi pasur tradicionalisht të mënyrës se si familia funksionon, që ka të bëjmë me dominancën e mashkullit brenda familjes, që ka të bëjmë me mënyrën se si familia funksionon në tërsi edhe se si femra ka kërkuar nga mashkulli që të nënshtrohet, dhe me thënë këto problemet që i kemi pasur historikisht dhe që vit pas viti dalin më shumë në pa, duke qenë sepse edhe femra është zhvilluar shumë tepër. Ka marrë një status më të lartë. Dhe femra është ka krijuar pavarësi dhe kjo pavarësia padyshim që sjell edhe tjetër qasje brenda familjes dhe tjetër kërkesa të femrës brenda familjes. Kështu që besoj që kjo është një kështu tablo e përgjithshme. Nuk mund të themi që është kjo problematika apo kjo tjetra që sjell specifikisht divorcin. Duhet kuptojmë që në një familje ku dinamikat prishen, ka disa faktor që i mbivendosen njëri tjetrit që partnerët të shkojnë deri në vendimin që duhet divorcohemi përfundimisht dhe kjo gjëja që neve kemi nuk funksionon më. Ka patjetër raste ku specifikisht i drejtoheni dhe e konsideroni divorc të shëndetshëm për të mirën e fëmijëve, për të mirën e gjithsecilit nga partnerët dhe që jeta vazhdon, çifti mund të mbajë marrëdhënie të shëndetshme për të qenë pranë fëmijës së tyre dhe për të arritur fëmijën me të dy prindrit, por sigurisht ka dhe raste apo jo Valbona ku prindrit vendosin që të hedhin vrerë, themi ne në gjuhën popullore, ndaj njëri tjetrit duke infektuar edhe fëmijën e tyre duke i folur keq për nënën apo për babain.
këto raste specifike, si duhet trajtuar, le themi, një situatë e tillë? Ju e ngrini me shumë të drejtë si shqetësim, dhe është një shqetësim që ne vazhdojmë kemi prezent prej vitesh, është pak vështirë që të... është dhe mentaliteti, do shta... Pa dyshim që është dhe çështje mentaliteti, dhe më thënë, neve vijojmë pjesë më të madhe të divorceve, i kemi divorce toksike, dhe më thënë divorce me konfliktet mëdhaja, edhe divorce që nuk arrijet që të gjehet gjuhë pajësore midis shiftit. Por, ka një trend në rritje, me lejoni ta them, të se kjo është pozitive, të çifteve që arrin të gjenë komunikim me njëri tjetrin dhe arrin ta bëjnë divorcin qetësisht, dhe duhet të theksoj këtu që ato çifte të cilët vendosin bashkarisht për ta bërë divorcin, dhe që nuk përfshin dhe familjet e mëdhaja brenda vendimit të tyre, janë çifte që shkojnë shumë pajisisht drejt një procesi divorci dhe shumë pajisisht edhe shumë zbutur, po themi, edhe në mënyrën se si ja transmetojnë fëmijëve, se si kjo situata pritet në familje, në krahasim me çiftet të cilët bëjnë pjesë të vendimit edhe familjen e tyre të madhe biologjike. Kjo është një apel për të gjithë personat që mendojnë të bëjnë një proces divorci, merë një vendimin brënda vetës tuaj edhe brënda familjes vogël, pa përfshirë shumë teze, gjëgjëlar, hala, daja, që është rëndësishëm shumë, e tjerë, tjerë. Sepse dhe pasojat janë më të mëdha për fëmijët, apo jo, sepse ata e ndjenë më së shumë. Pa dyshim, Nikit, sa më shumë persona që të përfshihen, aq më shumë thellohet konflikti. Ne e dimë edhe nga jeta e përditshme që një fjalë thot njëri, një fjalë thot tjetri, dhe pastaj bëhen shumë fjalë, sa më shumë veta që të flasin, aq më shumë fjalë bëhen. Dhe është më vështirë që të menaxhohet. Dërsa kur je vetëm ti dhe bashkëshortja apo dy partnerët me njëri tjetrin, gjërat janë shumë të thjeshta për të menaxhuar. Nëse do shkojmë te mënyra se si kjo duhet transmetuar dhe pa tjetër që duhet një komunikim me një psikolog apo jo për fëmijet, për t'ju ardhur në ndihmë dhe që ky proces të kaloj natyrshëm edhe tek fëmia të mos lërë pasoja apo trauma të cilat reflektohen me rritjen e tyre, në moshat të caktuara shfaqen sjellje jo fort të këndshme dhe prindrit ndoshta nuk i justifikojnë dhe nuk argjejnë dot arsyen se pse fëmia ka rënje në mësime, ka sjellje të ndryshme që ju do të na i shpjegoni më së miri. Pikërisht të lidhura këto me mos vajtjen mirë të një marrëdhënie, por pastaj edhe divorci që është pjesa kryesore e këtyre reagimeve. Në moshat të caktuara, prindrit zgjedhin që të jenë dhe fëmijët në seanca gjyqësore apo jo të divorcit. Në fakt zgjedh gjykata që fëmijët të jenë në seanca. Është një praktikë që fëmijët mbi 10 vjeç pyeten nga gjykata për post faktit që duhet intervistohen edhe vlerësohen nga psikologu, jo gjithmonë realizohet kjo gjë, sepse varet shumë dhe nga praktika individuale se cilit nga gjyqtar, ka nga të gjyqtar që janë mirë kuptuar dhe kuptojnë që gjithë procesi është shumë i rëndë për fëmijën edhe nuk mund të vihet në një përpara një rëndese tjetër psikologjike siç është pyetja në gjykat, ndërsa ka nga ata që respektojnë rigorozisht të praktikën për të pyetur fëmijët mbi 10 vjeç. Është e rëndësishme që fëmijëve t'ju thuat se çfarë po ndodh. Ndonjëherë prindrit e shmangin të thënët të faktit që ne do të bëjmë një proces divorci, sepse mendojnë që kështu do ta angarkojnë fëmijën. Ndërkohë që prindrit nuk duhet të harrojnë asnjë moment që fëmia ka qenë prezant në familje dhe sado që zënkat apo kontradiktat që janë të përpiqen të mbahen brenda murave të dhomës gjumit. E them në formë figurative, është e pa mundur që këto konflikte të mos përçohen dhe të fëmija. Fëmijët janë shumë të zgjuar. Fëmijët janë të zgjuar dhe kapin sinjale që ndonjëherë të rriturit e kanë vështirë që ti perceptojnë. Në fëmijët janë vëzhgus shumë të mirë të prinderve. Fëmijët kuptojnë se kur mama është e qeshur edhe është në humor të mirë me babin, edhe kuptojnë shumë mirë kur babi vjen gjithë të rinjë në shtëpi dhe nuk do fare asnjë të komunikojë me mamin. Që të gjitha këto fëmijët i vëzhgojnë dhe kuptojnë që ka një atmosferë që nuk shkon brenda familjes. Sado që të përpiqet mami dhe babi, ju bëjnë me kuptu fëmijëve që të gjitha janë të qeta dhe çdo gjë shkon qetësisht. Dhe kjo gjëja që fëmija percepton, hiperbolizohet në kokën e ti, sepse në qofse të rriturit momentet caktuara,
pa menduar divorcin, po një konflikt që mund të ketë çdo partner me njëri tjetrin se njerëz jemi, jemi të gjithë me nerva, me inate, me emocione pozitive dhe padyshim, domethënë që mund të kemi edhe konflikte me njëri tjetrin, se shkret normale. Po. Dhe momentin që ndodh një konflikt brenda familjes, të rriturit, dinë se si ta menaxhojnë se në fund të ditës, mami dhe babi shkojnë shtrihen prapë bashkë dhe konsumojnë kohë bashkë dhe nesër mëngjes vjen të dy të qeshur. Ndërkohë që fëmia ka fjetur me atë imazhin që mami dhe babi kanë pasur një konflikt me njëri tjetrin dhe nuk arrin ndonjëherë të perceptojë që mami dhe babi zihen, pajtohen prapë, siç mund të zihet dhe ai me një shok apo me një shoqe. Qartë. Dhe e gjitha kjo krijohet, domethënë hiperbolizohet në kokën e fëmijës, që çfarë po ndodh. Aq më tepër pasaj kur konfliktet janë vazhdimisht prezente, kur nuk kemi këto episodet e lumturisë në familje, se thash çdo familje ka episodet e veta të mërzitjes dhe të kënaqësisë dhe grimcave të lumturisë, pasaj se lumturia nuk mund të jetë 24/24, është gënjeshtër e madhe. Momentet që këto janë të minimizuara, këto momente të kënaqësisë, fëmia është shumë i qartë që kemi të bëjmë me një marrëdhënie që nuk shkon. Dhe është shumë e drejtë që nëna dhe babai ta vënë fëmijën përpara ca të vërtetave që janë të pamohshme. Pra duhet të jenë të dy prezent kur t'ju shpjegohet që marrëdhënia e tyre nuk është në rrugën e duhur dhe kanë si mund t'ja thonë me fjalë të thjeshta dhe të kuptueshme. Kjo është ajo ndonjëherë ju them njerëzve që vinë në zyrë që shiko, kjo është ajo që ndodh në film. Po jo të gjithë kanë mundësinë që ta bëjnë këtë gjë. Pikërisht. Se neve shikojmë vetëm Tiranën apo njerëzit që kemi rreth e qarkë dhe mendojmë që okay, kështu mund të ndodhi se kemi miqë shok, ju keni miqë shok që janë divorcuar dhe kanë gjetur gjuhën për t'ia thënë fëmijës. Po ndërkohë ka familje që funksionojnë në mënyrë jashtëmasë konfliktuale, që nuk e kanë këtë luksin në stonjza, edhe pse është gjë krejt normale. Edhe këtë kulturë qytetarie, për ta kuptuar më mirë situatën dhe për të menduar që prit se kjo është për të mirë në fëmijës tim dhe unë do duroj njëse gjëra. Pa tjetër, unë për ju them një rans dhe më thënë që ishte jam më larkë se ta orë për para, dhe mas dite konkretisht, të një qifti që me njëherë pas janë vequar nga njëri tjetri, bashkëshorti është martuar prap, ose ka futur dikë tjetër në shtëpi një javë më pas, edhe bashkëshortja është mbas 2 muajve, është një orë me dikë dhe bashkëton me të. Dhe vajza qëndron sa të gjyshit e njëra palë gjyshërve, sa të gjyshrit e tjerë. Në që ka dhe kështu situata është janë... Që këto janë traumatizuse besoj për... Vetëm për gjyshmëri nuk ka në asë një moment, dhe më thënë ku mund gjesh grimca për gjeshmërie të prindërve ndaj fëmijës në këtë rast. Si kundër Valbona ka edhe prindër që frymëzojnë apo jo, dhe që këtë gjë e kanë treguar dhe publikisht, kemi mjaft çifte të cilët janë një model, mund të themi, pavarësisht se martesa e tyre ka dështuar, ato kanë vendosur që të jenë prezent për fëmijën e tyre në çdo event apo ditë të rëndësishme të fëmijës. Dhe këtë shembull e kemi parë jo pak, por disa herë edhe në ekran. Ndoshta mund të shërbejë edhe si një model shumë i mirë qytetarie për të kuptuar se divorci është një proces normal si gjithë fenomenet e tjera, por që kjo nuk duhet të cënojë të ardhmen dhe shëndetin psikologjik të fëmijëve, apo jo? Absolutisht është shumë e drejtë kjo që thoni, janë shtuar edhe unë jo më kotë citova pak më parë që rastet e tilla janë shtuar. Dhe është shumë mirë kur shikon dhe kështu shembuj pozitiv, domethënë në ekranet edhe në për portale që shkruajnë, se pa dyshim që është frymëzim dhe është pozitivitet. Ka shumë çifte që funksionojnë në këtë mënyrë, që janë bashkë për ditëlindjet, për gjërat mira dhe të këqija të fëmijës, edhe vendimet i marrin bashkë. Dhe kjo e ndihmon fëmijën të ketë një vetëvlerësim të mirë, kjo e ndihmon fëmijën që të kuptojë që mami dhe babi janë aty për të kuptojë që mami dhe babi nuk kanë problematika me të si fëmijë, po kanë problematika me një fajtor, po që që ndarja e tyre vjen për fajtë të tyre të fëmijëve, pra. Ky është problemi më i madh brenda një divorci, që fëmia nuk arrin të kuptojë se kush është fajtori dhe bën veten fajtor për divorcin e prindërve dhe i duan vite. Ka raste që edhe kur rritet, edhe kur bëhet madhor, edhe kur ka krijuar familjen e tij, nëse nuk është trajtuar ashtu siç duhet, këto ndjesitë e fajt e shoqërojnë gjithë jetën, edhe momentin që ndërton familjen e tij, kështu që këto problematikat, prandaj them që edhe ju thonë me të drejtë që gjëja më e mirë është që ti transmetohet pajisisht fëmijëve dhe butësisht.
fëmia të kuptoj, brenda edhe moshës të kognitive, se duhet të kuptohemi, nuk mund të flasësh njësoj me një fëmijë që është 5 vjeç, sikurse mund të flasësh me një fëmijë që është 12, apo një fëmijë që është 17. Mënyra se si prindje transmeton është ndryshme. Duhet që ti të gjesh gjuhën që ai fëmia 5 vjeç të kuptoj. Duhet t'i japësh shembuj që pse gjëja nuk po funksionon mes mamit dhe babit që ai ta kuptoj. Dhe u shpesh... mundur hasemi me pyetje të cilave nuk ju japim dhe do të përgjigje nga edhe nga një 5 vjeçar apo jo. Patjetër, dash më tepër duhet kuptojmë edhe faktin që nëna dhe babai në momentin që ja transmetojmë fëmijës të gjë janë dhe vetë ngarkuar. Se divorci nuk është, ne be flasim tani me njëri tjetrin dhe jemi qetësisht neutral emocionalisht, po ta perceptosh veten që ti je përpara fëmijës dhe ke gjithë të ngarkesën emocionale, sepse po të zhbëhet një stil jetese dhe duhet ta ndërtosh tull pas tulle nga fillimi që nuk është e thjeshtë, dhe duhet të përballesh dhe me gjendje psikologjike të fëmijës, që nuk është e thjeshtë dhe prindi vet momentin që futet në këtë proces është shumë i ngarkuar psikologjikisht. Ndaj, është e këshillueshme që momentet që prindi ndjen që nuk di se si të reagoj me fëmijën, nuk di se si t'i gjej fjalët e duhura, është mirë që të ketë një konsult, dy konsulta me një psikolog, qoftë vetëm për t'u orientuar se si mund t'ia transmetoj fëmijës. Se edhe fëmijë të ndryshëm reagojnë në forma të ndryshme dhe si e njeh prindi fëmijën për mënyrën e reagimit, mund t'ia transmetoj të gjë psikologut dhe të dy bashkë të gjejnë format e duhura për mënyrën se si duhet transmetohet kjo gjë te fëmijës. Një fëmijë është më i mbyllur, një është më ekspresiv, një është më inteligjent, ka kuptuar ndërkohë, një mund të jetë më në errësirë të gjithë se çfarë po ndodh. Thash varet edhe nga mosha. Kështu që është mirë që konsultoheni me psikolog, nuk ka asnjë gjë të keqe siç konsultoheni me mjekun për analizat që bëni. Absolutisht, dhe shëndeti psikologjik është dhe shumë i rëndësishëm. Është jashtëm se do një herë është më i rëndësishëm shëndeti psikologjik, se nuk arrim të perceptojmë këtë po. Absolutisht, është shumë e drejtë. Është shumë e drejtë dhe kjo është ndoshta këshilla e duhur për ta dhënë, dhe pavarësisht një martesë nuk funksionon, divorci është një fenomen i natyrshëm, një proces që sigurisht do kohën e vet të pranohet nga dyja palët, por ashtu edhe nga fëmijët. Këshilla që sapo e dëgjuam është pikërisht mos e pronvoni vet për t'ia shpjeguar në mënyrë dhe të zgjedhjen e fjalëve të duhura fëmijëve, por më mirë një konsult me një psikolog që fëmija ta pranoj rreth të parë këtë proces dhe ta pranoj në mënyrë të shëndetshme me kalimin e kohës, sigurisht që koha është ajo që i regulon dhe i sistemon të gjithë gjërat dhe që të son ujrat, por rëndësishme është kryem atë frontin e shëndetshëm psikologjik nga të dyja anët dhe pa përfshirë familjen e madhe, ose fisin, si kundër edhe vetë Valbona e teksoj. Në shërëtishme, gja. Të falenderoj shumë, e di që je shumë e zënë dhe ke shumë seanca tani këshillimi, por shpresoj që dita shumë, shumë dinamike, kështu që kërkoj shumë ndjesë që nuk isha dot në studio me ju, po pa dyshime shumë kënaqësi ngelet për njërë tjetër. Të falenderoj shumë, Valbona, të uroj punë të mbarë. Faleminderit, ditë mbarë. Ishim me psikologe ligjore Valbona Treska, ka publicitet, kemi një tjetër lidhje në Skype këtë herë në Bruxelles. Thank you.